Xhamia nuk është për vendimin e flamurit në mihrabin e saj. Xhamia nuk është për këndimin e himnit në minare. Xhamia nuk është shpia e filanit. Xhamia nuk është e dikujt prej njerëzve. Xhamia është shtëpi e Allahut Azza wa Jall, e cila shërben për adhurim ndaj Allahut. Në xhami, në shtëpinë e Allahut Azza wa Jall nuk ka nacionalizëm. Xhamia është e besimtarëve, xhamia është e muslimanëve, e në saf mund të jetë një shqiptar, dhe mund të jetë një boshnjak, dhe mund të jetë një turk, dhe mund të jetë çfarëdo kombësie, të gjithë së bashku, pa përjashtim, vijnë në xhami dhe thonë, Allahu Akbar. Ne jemi shqiptarë dhe askush nuk mund ta mohon që ne jemi shqiptarë. Allahu ka dashtë dhe ne jemi shqiptarë. Mirëpo xhamia nuk toleron gjëra të tilla. Çdo xhami, qoftë në vendet tona apo në vende tjera, paramendoje që ne kur shkojmë në Qabe, në xhami, në shtëpi të Allahut Azza wa Jall, sa nacionalitete prezentojnë në atë vend. Të gjithë së bashku, pa asnjë përjashtim, të gjithë thonë Allahu Ekber dhe nuk mbulohet Qabja dhe nuk rrethohet Qabja me flamura të ndryshëm të vendeve të ndryshme. Xhamitë janë të besimtarëve. Xhamitë janë të muslimanëve pa asnjë lloj përjashtimi. Andaj xhamiat nuk guxon dhe nuk mund ta luajnë rolin e përçarjes, ndërsa ne si muslimanë e të njëjtën kohë si shqiptarë mund t'i shërbejmë këtij vendi edhe këtij populli edhe kësaj toke siç i kemi shërbyer ne baballarët, gjyshërit tanë, stërgjyshërit tanë, të cilët e kanë dhanë edhe jetën në këto vende, të cilët nuk e kanë tradhtuar asnjëherë këtë vend edhe këtë popull, mirëpo kombit, mirëpo atdheut, mirëpo popullit, mirëpo vendlindjes, i shërbehet me gjëra të mëdhaja dhe të dobishme, i shërbehet me arsim, i shërbehet me angazhim, i shërbehet me kulturë, i shërbehet me drejtësi, i shërbehet me edukim dhe me çdo gjë të dobishme që ka nevojë një popull e nuk i shërbehet me gjëra tjera. Ata të cilët janë kundër kombit, ata të cilët janë kundër atdheut, ata të cilët janë kundër popullit, janë ata të cilët e mashtrojnë këtë popull, ata të cilët e tradhtojnë këtë popull, ata të cilët e vjedhin këtë popull, janë ata kundër popullit të tyre.